Mirëmëngjes, ose më sakt, rini mirëmëngjes. Mirë se na u bashkuat edhe një herë në program për ditën e sotme. Unë dhe zonja Vjollca ju presim për të gatuar së bashku në këtë pjesë të programit. Kemi gatuar recetën e parë, e cila ka qenë edhe pjesë e kuicit. Kuici nuk është gjetur edhe sot. Të hënën do fillojmë prapë me kuicin dhe me recetën e parë që është pjesë e lojës, ndërkohë zonja Vjollca ka startuar me recetën e dytë për sot. Çfarë është kjo recetë zonja Vjollca? Recetën e dytë do të bëni një supë me bajame. Dhe unë po ha bajame. Bëftë një, edhe unë e ngre. Supë me bajame. Po. Interesante. Një grusë bajame, një 5 lukë, pjeri një shkurt 100 gram. 100 gram bajame? Për të herë tjetër, se mund të kemi në një këshu recetë me bajame. Shikën i sa bën 100 gram bajame dhe... Bajni më shënojni. Po. Okej. E edhe një sy grafikës, sa zonja Vjollca të përgatis bajamet, shohim përbërësit të cilët nevojitën për të realizuar këtë supë, ku bajamet janë një element i rëndësishëm, një supë shumë e veçantë me sa shohun. Atëherë, përbëjmë një supë me pulë dhe bajame. Jemi duke përdorur 400 gram mish pule, mix, pra mishin e pulës bëjni si të doni. Një luk gjele vaj ullirin, 2 luk gjele gjalp, 300 ml qumësht, 1 liter lëng pule, 100 gram bajame, 2 të verdha veze, gjysëm limoni, kryp, piper të zi dhe majdanoz. Shumë bukur. Tani, paraprakisht, unë kam vendosur copat e pulës dhe i kam ka urdisur pak me një luk vaj ulliri dhe me një luk gjallë. Dhe, basi janë ka urdisur, i kam shtuar ujë të valuar në copa. Më pas, e kam hequr copat, i kam coptuar dhe këtu kam lëngun e pulës. Na duhet, si me thënë, 807, më varet sa jeni ju në familje, 300 ml unë kam logaritur që ta kem qumësht, dhe 1.2 liter ose 1 liter ujë, lëngë. Mund t'i hedhim që tani copat e pulës këtu. E rikëthejmë pra dhe njerë, copat e pulës, aty tek lëngu i pulës. Dhe i lëngë që të jetë të nxehta. Këtu kam shkrirë vetëm një lukë gjallë, po kjo plaka është e nxehtë dhe... Këtu tani, në këtë tenxhere, po, për me shumë kujdesë. Oke, sa copat, që copash? Kash. Po, edhe mund t'i bësh më të vogla, s'ka problem. Kjo supë bëhet me gjallë, mundësish gjallë të freskët. Gjallë fshati. Po arritë të gjeni. Do të hedh dy lukë të mira me mjell. Dhe do të ka urdis mjellin si për bechamel. Oke, shumë mirë atë. Ndërko, do ju përsërisim pastaj edhe recetën e parë, se është duke u pjeku bëreku me patëllxhan, që ishte shumë recetë interesante. Ka marrë që pejle i tu? Këtë një pun tjetër. Po, që është? Që do të... Prit, ta baroj këtë... Tek e tek! Qa pun e këtë tjetër kam së më bërë kurioz? Do shtrydhësh në gjysëm lëngë limon. O, pa, ajo është pun. Pa, pun në shënë. Ajo është gjithisht. Nja, se dhe bajamet për thuaj se më baruan që të gjitha. Tani, po patët bajamet e grira, ha? Po i gjithët bajamet e grira? Mjell? Jo, jo, grira, ka bajamet që janë feta-feta. Apo, janë shumë të hova, oke. Ato janë më tepër për në një tort, për ta granituar nga sipër, për ta zbukuruar. Ose, nëse do t'ishin nga ato, mund t'i zverdnim pak dhe ato do t'ishin më të mira për t'i nxjerë kështu sipër, për t'ja hedhur sipër supës. Unë do t'ja hedhë kështu, nuk ka problem fare. Jo, t'i kam grirë më hollë se kaq. Jo, jo. Nuk besoj të më thënë që... Oke, në MasterChef mund t'a bëj, po... Ne këtu nuk po konkurojmë për MasterChef. Ne këtu po i kujtojmë anvisave, qërë bëjnë e se për drekë. Exact. Kështu që... Ja. Do kemi një klip vetëm pas pak për një produkt shumë interesant,
Po sa zonja Vjollca, nëse ti nuk ke për të bërë ndonjë veprim. Jo, ja, do hedh vetëm këtë siflën këtu të gjalpit. Që ta japim, sepse ju e dini shumë mirë që ne nuk ta japim. Okej, atëherë. Ne ja vetëm një sekond po bëjmë një pauzë nga procesi që jam duke realizuar për të lançuar klipin në vijim. Ju e dini shumë mirë që çdo ditë ne sjellim nga një produkt fantastik që ju e gjeni në rrjetin e dyqaneve në Ramzi. Janë produkte shumë specifike dhe të veçanta, të cilat ju mund t'i gjeni në këto dyqane. Sot do flasim si dhe bajamet. Sot do flasim për një produkt shumë të veçantë siç është gjalpi shia. Është një gjalp i cili bën shumë mirë për lëkurën dhe ka përdorime fantastike. Cilat janë vlerat e këtij produkti? Ja e shohim. Na vjen nga Ramzi. Për mijëra vite, njerëzit e kanë përdorur gjalpin shea për të mbrojtur lëkurën e tyre nga tharjet, errat dhe dielli, si dhe për të shëruar shumë probleme të epidermës, çarje të vogla dhe djegje të saj. Gjalpi shea është një yndyrë bardhë e nxjerrë nga ara e pemës afrikane shea, Vitellaria paradoxa. Ai përdoret gjithsesi në kozmetikë si hidratues, si balsam ose dhe si locion. Ekstrakti i gjalpit shea përmban acide yndyrore si acid stearik, acid palmitik, acid linoleik dhe acid arachidonoik. Mbretëresha egjiptiane Nefertiti, e cila ishte e madhërishme dhe e bukur, thuaj se bosh bukurinë e saj legjendare, e kishte prej përdorimit të gjalpit shea. Por gjalpi shea ka veti të jashtëzakonshme në të gjithë trupin ton. Ai ndihmon në riparimin e rrudhave. Ka shumë antioksidant, është antiinflamator, është një hidratues i thellë, stimulues për qarkullimin sipërfaqësor, për forcimin e lëkurës, për mbrojtjen e lëkurës, mbrojtjen nga dielli, është një rigjenerues për lëkurën, stimulon në prodhimin e kolagjenit, ndihmon shumë në djegje, në shërimin e muskujve, jep shumë energji dhe ndihmon nga pickimet nga insektet, si dhe lufton ekzemat dhe psoriazën. Gjalpi shea është produkt kozmetik dhe nuk rekomandohet të përdoret për gatim dhe e gjeni në paketim 200 gramsh në dyqanet e rrjetit në Ramzi. Okej, e gjeni në rrjetin e dyqaneve në Ramzi gjalpin shia. Është fantastik. Nëse keni probleme me lëkurën, unë e kam përdorur. Edhe unë e kam përdorur dhe është i shkëlqyer. Dhe një markë e tillë siç është Neranzi, normalisht që jep edhe certifikimin e cilësisë, se ka cilësi e cilësi. Tani, rikthejmë vëmendjen tek. Tani unë hodha qumshtin dhe këtu është bërë një si salcë plotë. Okej. Bajamet janë gati. E gjithmonë me një tel vezësh. Do të lutem tani një garusht. Patjetër. Urdhro. Ti hedh? Shumë mirë. Jo, më merr edhe një sit që të hedh vetëm. Ah, sit, okay. E madhe shumë. E shumë madhe. Okay. Ajo është tamam. Shumë bukur. E afroj. Pa ka i qikë si këshu. Ska e ka i qikë të maje ucin shumë të gjatë. Maje ucin pikërish për këtë, është që ti okay. Tani ti e marrë se hedhësh këto këtu. Vazhdo hidhi aty e ta. Po e lë këtu. Dhe në të kraun të se të bëj gati dhe bajamet. Ndërkohë hedh një sy edhe një herë grafikës të kësaj recete, sup me pulë dhe bajame, 400 gram mishpule mix, 1 luk gjelle vajulliri, 2 luk gjelle gjalp, 300 ml qumësht, 1 liter lëng pule, 100 gram bajame, 2 të verdha veze, gjysmë limoni, krip dhe piperizi, sigurisht dhe majdanoz. Shumë bukur. Tani hedh të gjitha këtu, pasi unë do të përdor këtë tenxhere për supën. E kam më të përdorshme, më të mirë për supë. Mos gabofsha, kemi edhe 5 minuta kohë për të përfunduar gatimin, apo jo? Ma konfirmoni regjia, ju lutem. 7, okay, 7. Faleminderit. Mund ta largosh këtë tenxhere një çik? Po, më. E ka hënë shumë edhe byrekut. Ndonë se ka filluar të marrë ngjyrë, tamam. Tani, duke të razuar kështu, do të trashe do të bëhet pak më e plotë. Po. Shtrydhëm dhe limonin. Provojmë një çik për shije. Ja.
E lëmë që të zjejë këtu, për arsye se kur të heqim, kur të hedhim vezën, do ta largojmë. E lëmë kështu të zjejë. Të marrë një valë. Po, ndërkohë edhe rregullohet konsistenca. Shumë e vërtetë. Edhe lëmë ulim limonin që kemi pak gati. Temperaturë. Këtë kemi zonjë vjollca, edhe bajamet. Shkëllqyër duhet tjetë. Edhe këtë bajë gjelban, edhe mjellin. Edhe mjellin kim barë, ok. Ta një hedhim gjysmat e bajameve. Këtë e lëmë për një platë. Ok. Dhe që shumë mirë t'ishin ato bajame për servirit të shtetit. Ato feta fare. Po, bravo. Dhe ta një do t'hedhim këtu, të gjithë limonin e... Po, gjithë limoni është. Hedhim gjysë më një bje. Gjysë më dhe. Në vënd të nëzirja firun. Ska përbërë. Zora lukë. Pra, të verat e vezve i përzim me gjysë më në lëngu të një limoni, duke shtuar dhe ujë. Pak. Pak fare. Dhe ja bëhet një loj. Tani e largojmë supën, si që shikoni, u trash. Ajtë sa që duhet një supë, se nuk do bëjmë pure. Êshtë supë. Po, e largojmë. Duke e trazuar që t'i bjeri temperatura. Dhe mos e ullë fare, se do t'a dhëmë dhe njerë. Ok. T'i bjeri në qik varda, në? E kjo është momenti delikat. Shumë delikat është, po? I prerje së vezës. Prerje se supës jetë vezës, larkë qoftë. Kur prijet, prijet veza? Po. Ja, të kësha kemi hedhur vezën, pa vashësisht që nuk e pak. Pse se panë? Jo se ishte në fokus në gjithë tjetër. A shua? Por u hodhë veza. Tani, e vendosim këtu dhe e trazojmë avashën. Shimo qërtirëtër. Që ndodhë këshu? Êshtë në dzetë, është në gjorë të pra, një sekundë. Një sekundë. Ishin të gjitha vatra të... Falem deri. Ika sa lodhe shti këtu. Sa këna i stie. Ne të bëjmë fresk këtu. Mësi dhe një nga ato, po nuk jam muskuloz. E rashkët, po? Jo, nga këto këshu që janë qënë. Ato gjithë e palme, ha? Po nuk duhet dikush tjetër. Po mirë, je që je... Ja, sa të flusko, jo, dhe unë do të alargoj, do të thotë që veza dhe pjesa e ujtë që ne hodhëm aty brënda, janë, okej, e shikoni që filloj të flusko, nuk e lëmë që të valoj shumë, pa tjetër janë tani një kësa talër fikë, që? Picikuj, ose pipakuj. E fikëm, shumë falemderit. Pipakuj dukat se mu lodhe e sot. Mu lodhe më për dit. More sot një herë nuk e dip se mu lodhe ka shumë, kështu që pipak uj. Po, tani e largojmë, dhe supa ka marë, trajtëm, ka dhe konsistencen e... E duhur. Okej. Me këtë kemi mbaruar. Fare majdanos. U, jo s'kemi mbaruar. E sola dhe një. Po... Ma largohë të të tamë. Po. O, sa e mirë. O, sa e mirë që është bërë kjo. Qovim edhe bërekët, bërekët. Tani nuk e di. Ba se duan edhe pak. Hape? Jo mos duan as pak. E për t'i fikë pra. Fikë. Ti lëmë pak të përthithen, ndërkohë që zonja vjollca... Tani, kjo është njëm. Po. Këta e heqim, e heqim, e heqim. Marim këtu një tas tjetër. Dhe ke kjo tasi, jo më pas kam këtë tasin e bajameve. Po. I përzik shu bashk. Tani ti ke përfunduar me gjithë që kemi këtu në tryez. Po. Në produkt. Po. Unë i lërgoj. Më nëzir një pjatë supe të lutëm Alban. Pjatë supe nga këtë të bukura që të pëqenë ty? E nga ato. Jo, jo, nga ato. Nga këtë këtu? Jo. Edhe ato të vockla që kanë një grop të vogël. E pëshim dhe bëndin. Që t'i servirim si që duhet, o?
Ndërkohë që unë do bëhem gati për të sjell edhe nga fura byrekët që zonja Vjollca realizoi në pjesën e parë të programit për ditën e sotme. Çfarë aromë. Bëri byrekët atë. Sa të mirë. Ja tek janë, janë byrekët për gjithë ty që mbase, një sekondë. Ç'do të bësh? Ja ç'do të bëj. Që mbase e keni humbur në pjesën e parë të programit, të janë byrek me patullxhan. I ka bërë kështu zonja Vjollca në forma të ndryshme, pra po t'i dhon opsione të ndryshme. Ma e rrotulloj çikshë. I kemi bërë trekëndore. I kemi bërë edhe të shtëgjatura. Po. Ja. I kemi bërë edhe bufalaqe. Dhe me vetë ju për kë janë këto bufalaqet? Kuptohet. Këto bufalaqet kanë nga 3. Kanë nga 3 peta. Kurse këto tjerat kanë nga 2. Ja, të bjerë që temperatura këtu. Po, po kam frikë se s'kam shumë kohë. Sa minuta kam? Duhet ta kisha mbyllur. E mora. Ja, e mbyllum. Si, si? Edhe njëri lutem? Duhet ta kisha mbyllur. Faleminderit. Kushta, ja e mbyllëm ne për një sekond. Mbyllëm, ja e mbyllëm, mbyllëm. Jo, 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 një sekond, prit një minutë. Ha. Ne u dërsitëm këtu një lukë çaji. Po, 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 gjallë. Ma bash, bash, prit. Të freskët. Nuk ka gjë se ndërkohë që bëhet gati Bela për ofertën e radhës nga Biolab, ne përfundojmë ashtu siç duhet dhe recetën. Edhe pak fare majdanos me sobza bajame. Dhe voilà, ja tek është receta e zonjës Vjollca. Në fakt, recetat e zonjës Vjollca që, me thënë të drejtën, shkojnë shumë mirë me njëra tjetër që të dyja. Po, po, po. Ja dhe bajamet, si për... Kjo lloj supe me perime, me çfarë të keni juve, kjo shkon shkëlqyshëm. Ndërsa kjo është byreku, kjo është supa, zonja Vjollca faleminderit shumë, të lumshin duart, e presim, e presim. Kam disa të din shumë mirë që byreku nuk pritet i nxehtë. Po përvolohesh. Po çfarë bëj? Po ç'të bëj? Ja. Ja tek është. Ja. Të lumshin duar zonja Vjollca, do shihemi sërish të hënën bashk me të tjera receta. Sigurisht edhe gjatë fundjavës zonja Vjollca do sjellim pra recetat e zonjës Vjollca në ritransmetim. Të lumshin duar që jemi të hënën bashk. Faleminderit, bashkë mirupafsh. Ndërkohë shohim se çfarë oferte ka për ta bërë sot Bela. Thank you.